Në këtë hapësirë të intervistës, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë Skype me Gjelbrim Tajipi, një nga, mund të them, ish futbolliset e Kukësit tashmë, pasi ai është lojtar i lirë. Përshëndetje Gjelbrim. Përshëndetje, përshëndetje. Faleminderit që pranuat ftesën. Ishte kënaqësi. Gjelbrim, si qëndron e vërteta midis teje dhe Kukësit? Po, normalisht, siç e keni parë edhe në rrjetet sociale këto 2-3 ditë që kanë por e vërteta është sot në mëngjes kemi shkrimi mes pat Kukësit dhe tani janë futbolistë. Normalisht te kanë ardhur të gjëra, ka shumë, po për momentin nuk do t'i bëj asgjë publike se nuk është më i duhur. Do vinë, do vijim ku do i do i shpalos gjithë, po që ka ndodhur data 16. Ju keni mos gaboj kontrat deri në vitin 2024 me Kukësin, pse nuk e vazhduat? Normalisht kontrata ishte edhe për një vit, por duke e parë sepse kam thënë edhe në për intervistën e kaluam që kisha dëshirë që projekt për të vazhduar, për të arritur pjesët ato qëllimet, është primaria po. Po e parë pas takimi që kisha ditën e shtunë, sepse nuk po jeshim e poshtë arsishme putemi lidhjet me kuadrën në Kukësit dhe stafën. Cila pale soli situatën deri në këtë gjendje, deri në këtë pikë le të themi, ju apo vetë ekipi? Po tani gabimet janë bërë nga të gjitha anët, secili që kem bashkëpunues tek skuadra Kukësit duhet t'i bëj një autokritikë vetes së tij, secili që ka tek hapë gjendje dhe nuk është kjo është më e mira për secilin për kam parë të arsyeshme që hapi rrugë i parit dhe shkoj me një ekip ku i pretendente dhe ku ka më tepër. Në fakt, në një intervjist që ke bërë për Panorama Sport këtu tek ne, para disa javësh, ku kemi diskutuar për Superligën dhe për Kukësin, ishe mjaft mirë te Kukësi. Çfarë ndodhi gjatë këtyre muajve? Po, normalisht, intervjistën e fundit që kemi kam dhënë me live për balë jush, normalisht se gjërat kanë qenë në rregull, ashtu e shqipa sepse në fund të kampionatit të do kuptohemi nga gabimet që kishim një bërë gjatë rrugës një vitare dhe me ndërë të fillonim një etatë të re, futbolista cikëtor, duke i ofruar futbolista të rinë, mirë po gjatë rrugës nuk pa ndryshim dhe kjo ka qenë arsia kryesore të cilët e kam kuptuar dhe kam vendosur që putim bashkëpunimin. Gjithashtu ka dhe gjëra tjera që herët ku do i boj publike një nga një, sepse deri me datë 16 janar ka qenë gjithë shka në regull, ka qenë respekti i djashëm, nga data 16 janar ka filluan të ketësohen gjendjet, edhe kjo ka qenë edhe arsia më e tepër që jam larguar. Me këtë që po thoni, ndoshta nuk e ka pëlqyer projekti i Kukësit? Jo, nuk është se më ka pëlqyer projekti i Kukësit, por fakt deri tani nuk ka pasur asnjë projekt, edhe kjo ka qenë edhe arsia. Nuk por në asnjë aspekt. Mirë po, gjatë këtij rrugë të pjesëtar, unë nuk mund të tani t'i hudhi poshtë gjithë ato gjërat e mira që kam marrë nga skuadra Kukësit, u jam mirë njohës gjithë mundi, i poshtë qytetit Kukësit dhe presidentit gjithashtu, kjo është gjitha. Ndërka që keni kontakte me skuadrën e Vllaznisë apo me ekipet e krye qytetit? Po normalisht, tani për derisa je futbolist i lirë, fillojnë ato kontaktet e para, skuadrat fillojnë të kontaktojnë, të pyesin, është një vlerësim shumë i mirë për mua nga skuadrat të cilët kanë dëshirë të më kenë në orikën e tyre, në projektin e tyre. Tani për momentin jam duke i shqirtuar mundësitë se ku është më e mirë për mua dhe besoj nga do marr vendim dhe do bëj publike çdo gjë. Nga cila ekipe konkretisht, nëse mund të na thuash një emër ekipi, ke marrë ofertë deri në këtë moment? Ja, për momentin nuk mund të them emër sepse edhe skuadrat janë ato që kanë kërkuar që të jenë gjithçka sekrete për momentin deri në vendimin final. Atëherë na thuaj, ke marrë ofertë nga Superliga apo jashtë Shqipërisë? Kam dhe jashtë Shqipërisë, po edhe nga Superliga. Dëshirojë të arsye, po e pres që më tepër kam dëshirë që të jem jashtë Shqipërisë. Jashtë Shqipërisë. E kuptoj. Mirë, si ndjeni sepse ishit lojtari në Superligë me më shumë minuta, le të themi. Si ndjeni për këtë fakt?
Po normalisht, kur je futbolisti me më shumë minuta, është një diçka shumë e veçantë pasi jam vlerësuar edhe kam arritur të luaj gjithë ndeshjet, jo vetëm këtë sezon, gjatë 3 viteve të cilat kam qenë te Kuksit, kam munguar vetëm një ndeshje. Kjo për faktin sepse jam, mendoj se jam shumë profesionist, e du punën dhe normalisht du ta jap çdo herë maksimumin dhe kjo më bën që mos mungoj në asnjë ndeshje. Gjithëpëri, mos harojmë pa përmendur që edhe vllai yt Shqiprim Taipi ka dhënë dorëheqjen nga Kuksi, është lërguar më sakt nga Kuksi. Sa ka ndikuar situata jote tek e vllait? Jo, normalisht nuk ka ndikuar fare, pasi që nga ardhja e Shqiprimit, kontrata ka qenë 2 vjeçare dhe ditën e djeshme ka skaduar kontrata. Domethënë, kontrata, dëshira është e Shqiprimit që të vazhdojë edhe jashtë Shqipërisë, pasi 4 vite e gjysmë don ta provojë veten jashtë Shqipërisë, të shoh që luash në një kampionat sport në një nivel pak më të lartë. Nuk është se ka ndikuar situata ime, sepse duke e ditur në këto 2 vite shumë lidhje me ndeshjen ka qenë titullar dhe nuk e kisha pasur atë mendimin që pita kanë thënë se ka luajtur për shkak se ka vllajën e ekipit apo të tjera, pasi Shqiprimi ka qenë edhe pjesë e Skënderbeut në 2 vite pistëm dhe ka pas dy trajnerat më që është Ilegdaja dhe Orgjës Shehi. Gjithashtu edhe aty gjatë 2 viteve gjithë ka qenë titullar i pa diskutushëm dhe kjo mendoj që tregon fakte sepse Shqiprimi ka qenë i vetëm fush, unë kam qenë i vetëm fush. Nuk kemi luajtur asnjëherë për të ndihmuar njëri tjetrin që të futen loja kur dalin nga ndeshja në Angele Hatri, ka qenë gjithçka profesionale dhe kjo ka qenë edhe arsia që jemi ndanë në mënyrë shumë njerëzore me skuadrën Kuksi dhe kjo. Ndërkaq që nuk e di nëse Shqiprimi vllai yt ka pasur ndonjë ofertë për të rinovuar kontratën atë te Kuksi? Jo, jo, për momentin nuk ka pasur asnjë bisedë për të rinovuar, por e ditur që nga muaji mars Shqipërisë kuar që është din edhe drejtuesi të klubit sepse ai don që të lëvizë jashtë Shqipërisë dhe kjo ka qenë edhe arsyeja se nuk i ka ofruar kontratën. Ndërkaq flasim edhe pak për aspektin tënd personal. Në aspektin personal, si të zhdukur ky sezon ty? Personalisht, në aspektin personal mendoj se ki ka qenë sezoni i më i mirë duke e parë edhe nga statistika që kam shënuar 5 gola dhe 7 ime, kështu që normalisht kur arrin të shënosh gola vendimtar është një gjë shumë e mirë. Mirë po kur e bën analizën e kampionatit është pak si ta themi, është nuk mund dalësh thua sepse kam bërë një sezon të mirë dhe tani kur e shes se skuadra ka luar në shumë vështirësi. E vërtet. Gjatë të sezonit kemi qenë në vendet e fundit edhe normalisht objektivi primare janë se ekipi dale në të arrijë ato garat kompeticionet europiane. Edhe kjo ka qenë gjitha që mund nuk më ka bërë që të ndihem shumë mirë pasi kam luajtur gjatë 36 ndeshjeve dhe kam arritur që noi 5 gola dhe 7 asistime. Normalisht nuk jam i kënaqur pasi skuadra është aty ku është. Pse dështoj Kuksi, ku çaloj, ku gaboj më sakt? Po, unë e kam thënë edhe në intervistat e më parshme se gabimet kanë ndodhur që nga fillimi i sezonës, që nga prurjet e futbolistët të huaj, ndrimi i shumë futbolistëve, normalisht atyre ju ka dashur shumë kohë që të ambientohet, duke ditur se skuadra Kuksi gjithmonë është pretendente dhe nuk ishte kohë që t'i presë futbolistët. E pam të arsyeshme edhe njëherë kanë ardhur diku 10 futbolistë tjerë, normalisht kur bëhet kjo ndrimi i futbolistëve edhe në fund nuk arrin objektivat, por atë thashë edhe në fillim, çdo kush që ka bërë punën te Kuksi duhet t'jetë autokritik dhe t'i marrë ato kritikat që mos t'i bëjnë gabimet e njëjta në sezonin e ardhshëm, pasi mendoj se po punuan në këtë mënyrë do jetë situata rreth e njëjtë në sezonin e ardhshëm. Taipi, keni thënë që nuk i keni marrë ende disa paga te Kuksi, sa e vërtet është kjo? Normalisht Kuksi diçka të vërtet ka, mirë po e thash edhe më herët, sepse mbas një periudhe shumë të shkurtër do dal me gjitha faktet, me gjitha gjërat, do i sqaroj edhe opinionin, edhe qytetarët e Kuksit, edhe ato tifoz të cilët na kanë mbështetur, që të jem sa më korrekt dhe kështu në këtë mënyrë jam mësuar të punoj edhe duhet që të jem korrekt në çdo aspekt, që të jem falënderues për ato që kam dhënë te skuadra Kuksit.
Pse pikërisht do të flisni në një moment të dytë? Po mendoj se tani nuk është koha për t'i thënë disa gjëra, pasi është edhe koha e transferimeve, do fokusohen më tepër se ku do shkojë të cila skuadër, ti kushtoj më tepër kohë vetes time, pastaj kur shoh se do rregullohen gjitha gjërat, mendoj se është momenti i duhur për t'i thënë, për të folur diçka për të kaluar. Si do të zgjidhni këto probleme me Skuksi, duke qenë se siç e diskutuat edhe më parë, do të flisni gjërat pak më vonë ku dhe ti të qetësohesh dhe të shikosh se çfarë do bëhet me karrierën tënde. Jo, normalisht unë nuk. Nëpërmjet seancave, nëpërmjet ligjit apo jo? Jo, nuk është se do merremi me ligjin, thjesht që duhet të jem korrekt edhe ta di dhe opinioni. Kjo është e gjitha, nuk është se unë nga sot e tutje kam mbaruar me skuadrën e Kukësit gjithçka, në mënyrë paqësorë kemi shtrënguar duart dhe kjo është e gjitha. Që nga këtë moment unë nuk do flas më për këtë skuadër. Ju urojë gjithë të mirat, mirë, po mendoj se kur do vijë momenti do të them vetëm një të vërtetë, asgjë më tjetër. Okej. Në rregull. Mirë qëlbrim, na thuaj objektivat e tua personal tashmë në futboll. Po normalisht objektivat e mia personale janë që shkojnë në një skuadër ku kam planin, ku kam për sezonin e arshëm, gjithashtu edhe ato skuadrat të cilët do marrin llogarojnë në kompetitorët evropiane tani. Dhe thash dhe më herët që dëshira ime është që të kthehem prapë në skuadrat të cilët janë në Evropë, jashtë Shqipërisë. Tani po të pothuaj është se ka të papriturat, nuk është se do të them se është 100% do largohem nga Shqipëria, por do e shohim. Për më të mirën. Po. Mirë dhe njërë, shumë faleminderit dhe ishte vërtet kënaqësi që biseduam së bashku. Faleminderit. Faleminderit, ju uroj suksese.